Kjo është vetëm propagandë. And we are very interested to crack them Dhe now. ne jemi shumë të And we are interesuar gonna do për it. t'i goditur And ata if dhe the do ta British, bëjmë. Në counterparts will qoftë help se us, homologët britanik will do listen të na and will ndihmojnë, follow what we do are të na telling. When it comes to dëgjojnë the dhe do të Albanians, we are ndjekin not atë çfarë u themi kur teaching bëhet them fjalë për what to do with shqiptarët, the sepse others. nuk do t'u mësojmë This will be very se çfarë të bëjnë me successful and tjerët, we'll kjo be do të jetë in shumë a e much better suksesshme. place, and Dhe you ne will do be të jemi në një the pozitë Albanians shumë here më will të be in a mirë much better dhe place. And shqiptarët this is do what të jenë we në një want to pozitë do. shumë më të mirë. But Kjo singling out the është ajo Albanians, çfarë duam talking të about bëjmë. So Por t'i Dua veçosh Lipa shqiptarët is a dhe të British flasësh singer. për shqiptarët, për And shembull the Dua guy Lipa është in këngëtare the boat britanike, is an Albanian kurse ai offender. me No. bark është Dua një Lipa is an kriminal Albanian shqiptar. immigrant Jo. Dua that Lipa është një is emigrante singing shqiptare e as a cila British Albanian. këndon si një shqiptare Same for the britanike. guy. E njëjta It's gjë the vlen same. edhe So për it cannot be like that. atë djalin që vjen me Everything bark. good we bring Është e here njëjta is gjë. British. Pra çdo gjë e mirë që ne Everything sjellim bad këtu është is britanike. Albanian. Çdo gjë e keqe No. është shqiptare. It's not Jo, like that. jo, nuk funksionon It's not kështu. like that. Thank you. Nuk More është and kështu. more hands going Faleminderit, up. gjithmonë më Okay, in the tepër middle, duar there's që two ngrihen people aty në there. mes. Hi, Camilla Bell from Bern. Camilla I'm sorry, I didn't hear Bell you. nga Sorry. Berni, nga rjeti Camilla raportimit Bell investigativ from Ballkanit. Balkan Investigative Në fakt ishte një Reporting interes që ishte Network. shqetësuar It's nëse ky interesting eveniment you're ishte concerned about this publik, event being disa aired in organe public. shtypi kanë thënë organizatës Several time outlets in Albania have told my news që organization that liritë e press freedoms are shtypit declining in kanë Albania. mësuar për keqësim, Journalists are gazetarët në banned from Shqipëri nuk asking tough gazetarët nuk questions at press lejohen conferences, që and big të bëjnë TV pyetje outlets have been vështira dhe fined heavily. ndërkohë And when edhe Bern asked for televizionet detailed mëdha reasons, janë the government çuditur response dhe that kur the Birni question was too pyeti technical. Excuse Is me. press freedom Qeverinë essential për for a arsye functioning democracy? qeveria u përgjigj se çështja ishte shumë teknike. A nuk është liria e shtypit thelbësore për funksionimin e demokracisë? A mund të komentoni për këtë, lutem? Stereotype. Ka një stereotip. If you are a Në journalist, qoftë se je you can say gazetar, you mund want të is thuash çdo gjë por If you're që a të shkon në politician, përmend, you është can say liri. everything you Por po want, ti je politikan dhe të you are thuash diçka suspicious. që do, atëherë je i Now, dyshimt. I don't Unë accept nuk from pranoj anyone nga askush moral e përsi superiority morale when it comes kur vjen to fjala për any subject. asnjë I don't çështje. see any moral Nuk shoh superiority. asnjë e përsi acceptable. morale si të pranueshme. I have my Unë kam answer. përgjigjet e mia, Your questions, ju keni you have pyetjet opinion, I have my tuaja, ju opinion. keni mendimet But to tuaja, say unë that kam freedom mendimet e of mia, media por të thuash që is to say everything liri it comes to e your mind. medias është liri për të thënë And gjithçka të shkon në përmend. Every allegation that you Çdo and then akuzë që të shkon në përmend dhe to say më pas this is just bullshit të thuash që is lack kjo of është një understanding gjepur, of freedom. I është don't mungesë buy e kuptimit të lirisë, unë këtë nuk e ha. Right. Okay, so Në rregull? now Tani, you say something which is a ju lie. thoni diçka që është Media gënjeshtër. Outlets Media, are fined in Albania. organet mediatike gjobiten Give me në an Shqipëri. example. Më jepni një shembull. Ah, media owners that Pronarët are also e medias, owners of të cilët companies janë pronar kompanish po ashtu, that make tax evasion që bëjnë evazion and fiskal that are dhe sent që to the prosecutor qohen në for prokurori clear evidence on tax për evasion. provat të qarta Or evazioni Media fiskal, owners apo that pronar do të not medias pay që for nuk years paguajnë për rents vite to qirat public facilities that they have rented and e that are in objekteve courts publike që with the kanë marrë me government. qira dhe janë në gjyq me qeverinë. To me Për are mua two different things. janë dy gjëra të ndryshme. It's too easy to say Është shumë e you thjeshtë want me të to pay the thuash rent që ti because do që unë të I am paguaj critic. qiran sepse You unë jam want me kritik. to pay Ti the do që unë taxes të paguaj because I am taksat critic. sepse You jam want me to kritik. pay Ti social do që unë insurance të to paguaj the sigurime shoqërore employees për because I'm punëtarët critic. sepse jam kritik. But the facts Por are faktet different, janë ndryshe, totally different. tërësisht You ndryshe. have to pay social insurance. Duhet të paguash which you sigurimet don't. shoqërore që You nuk have e to pay bën, taxes, duhet të which you paguash don't. tatimet You që have nuk to e bën, pay duhet të rent, paguash which you qiran don't. që nuk e bën, You have to build duhet legally, të which you ndërtosh don't. në mënyrë të ligjshme që nuk e So, bën. sorry, Atëherë, for all these yes, things, you për have të to gjitha këto respond gjëra like every duhet të citizen. You don't përgjigjesh si have çdo an qytetar immunity tjetër. Ti nuk ke in the name imunitet of freedom në that you emër can të do everything lirisë else që behind të your bësh screen gjithçka do while pas what you do on the screen ekranit. is your job. Sepse ajo It's çfarë bën not, ekran you know, është puna we jote. never ever Ne had kur asnjëherë nuk media, kemi qobitur një media, although we should. edhe pse duhet, Why? Because Pse? there is a big problem sepse ka një problem with të madh the payment, the me wages of pagat e journalists. gazetarëve. Go and look to Shkoni the dhe wages of shiheni journalists pagat e gazetarëve. and
and be a bit more Dhe preoccupied shqetësoni about pak them më tepër për ta, because they are sepse being underpaid ata janë të nënpaguar and they are paying a lot. They are being paid a lot dhe paguan in shumë cash me para në dorë, and so on and so further. So e there kështu is me a radhë. big problem Ka një problem të madh about this mix between me këtë freedom of përzierje media midis and lirisë së freedom to medias not dhe abide by the lirisë law për in të the name mos of vepruar në being përputhje me owner of ligjin a në media. emër të të This is not qenit gonna pass. You pronar can say whatever i you medias. want. Kjo This is not gonna pass. nuk It has do been të tolerated for a long tolerohet. time. Thoni çfarë të And it has doni. been wrong, Nuk do and të it will not tolerohet. happen. And Kjo you është can say whatever toleruar you për want. një kohë të As far gjatë as there is no dhe journalist ka in qenë e Albania gabuar dhe nuk do të that ndodhë. is, and this thing that journalists are not Kjo allowed to gjëja make që tough gazetarët questions is nuk again lejohen të bëjnë completely pyetje të not vështira është edhe një Totally herë not true. tërësisht Journalists can make jo e whatever question vërtet, they është want. tërësisht e pavërtet. Gazetarët can mund drejtojnë çdo be pyetje që duan. however they want. Mund të jenë It's not si të this. duan, It's very clear. So nuk është kjo. and the Është shumë e last I would say qartë. Dhe is, e fundit që dua I të risk them my life for the është freedom që of unë kam speech. rrezikuar jetën për lirinë Okay, e so fjalës. I've still scarves Kam in my head. ende So vraga në moral kokë, kështu që superiority e and përsia lecture from anyone that has morale a pen and says dhe himself as leksionet journalist, nga gjithkush që ka I një don't laps dhe i thot accept. vetes gazetar, And nuk i pranoj. we have different views, we have Por different kemi views, but pikpamje të the ndryshme, idea kemi that you pikpamje are të a ndryshme, prime por minister should ideja not e have që your ti je view, kryeministër dhe and nuk the duhet të kesh journalist can have pikpamjen every tënde, view, por and you gazetari should mund të ketë not çdo lloj pikpamjeje. say what you Dhe ti think. nuk This duhet is të thuash not atë që something mendon, I buy. kjo nuk Maybe është I'm një wrong. gjë që unë e For sure pranoj. I'm wrong. Ndoshta e kam For sure gabim, you are sigurisht e right, kam but this is gabim. how it is. Sigurisht ju So you keni të write drejtë, whatever por you kështu want. You have the është. pen, you're Shkruani right. çfarë të doni, But lapsin when e you keni ju, talk to me, shkruani, and po when kur I flisni talk me to you, mua dhe don't kur unë pretend flas me that ju, I mos buy all the pretendoni bullshit që you want to say. unë të I can't. pranoj çdo lloj It's gjepure që ju thoni. Nuk mundem, është kaq e thjeshtë. In the middle. And I'm Aty coming në over here. mes, Robert Moreland, jam një ish antar i Parlamentit Evropian. Kam qenë si në Shqipëri dhe në Kosovë një sër herësh. Unë mbështej shumë atë çfarë ju thatë në lidhje me Kosovën. Por do doja të pyesja nëse në disa mënyra ndjeni që Shqipëria ka një rol të posaçëm për të ndihmuar Kosovën, sepse konsiderohet si një qinj miqësore. First of all, A mendoni It's not se Kosovo. Shqipëria mund të bëjë më shumë? Kosovo is Së the pari nuk Serbian është Kosova, way to call it. është Kosova. So Kosovo you advocate është mënyra for se si e thrasin serbët. Kosovo independence, Kështu që ju please, avokatoni and I'm asking you humbly, it's not your fault. pavarësinë e Propaganda has done Kosovës its dhe ju lutem, job, po and i I kërkoj me sometimes I say vrullje, nuk Kosovo është too, ka but juaj, it's propaganda Kosovo. ka bërë punën e vet, No, edhe no. unë ndonjëherë them Don't be Kosovë. sorry, Po I është do it Kosova. also this sometimes, Jo. but it's Kosovo. So Kosovo is Mos not a kërkon friendly ndjes, country. edhe unë e bëj ndonjëherë, por është Kosova. It's Kosova a nuk sister është vend country. mik. It's a brother country. It's a whatever. Është një It's vend not a si friendly motër, country. So është we një are vend si vlla, we are same. është gjithçka. And Nuk for është some vend mik. reasons, we are Ne one nation jemi living in two njësoj states. dhe për So we arsye Albanians të have two caktuara states, four jemi prime një ministers kom in që the jeton në Balkans. dy Something shtete. should not be Ne right, but shqiptarët it is kemi like this. dy shtete, And, 4 we kryeministra do në everything to Ballkan. help. Diçka nuk duhet For të sure. funksionojë, We po do ja që everything kështu to help. është. Ne bëjmë gjithçka mundemi And for që të sure, ndihmojmë. we will Dhe welcome sigurisht everything që they can do for us to help. mirëpresim So we gjithçka are që ata mund të bëjnë we për are ne, same. për të na We are ndihmuar. same. Ne jemi njësoj. We Jemi have a njësoj. border, Thjesht we have some kemi një rules kufi, to kemi respect, disa but rregulla për të we are same. respektuar, por jemi njësoj. I don't know exactly what Nuk you e have in di mind se when you çfarë ask, kishit ndërmend saktësisht kur pyetët. but by no. Mësoje, thuaje me Learn mua. with me. Kosova. Not vo, va. Okay. Like okay. su, e, la. But I could throw the point that, of course, Ta when I go përmend there, I do të get quite a lot of argument people sepse who kur do shkoj think, atje you know, they are very dëgjoj close to you, their name shumë should be njerëz që eventually ndjen part shumë of you. afër jush Do dhe që dismiss mendojnë se that. duhet This të is jenë another pjesë e thing. juaja. This is another thing. Part of us in the sense Kjo është diçka tjetër. of unification. This is another Pjesë e story, jona and në this is not kuptimin e something that is, bashkimit, kjo është një that histori is tjetër. for today. Kjo- It, you know, in the future, Nuk është diçka everything për sot. will be Në të ardhmen, you know, evaluated based on the full integration Gjithçka do të among all vlerësohet of us in the Balkans, first of all.
në bazë të and of integrimit të plot midis të gjithëve ne në Ballkan, If Scotland want to pikë së leave pari you, dhe në Evropë. imagine Pra, në qoftë se Skocia do us të largohet nga ju, unifying with each other. So we need to imagjinojeni see ne të bashkohemi me njëri how tjetrin. things will unfold in the future. Duhet For the të moment, shohim it's se a si do të different state. shpalosen gjërat në It's të an ardhmen. Për independent momentin state. është një shtet ndryshe, It's është një shtet a i pavarur, multi-ethnic state, has to give është një full shtet guarantees shumë to etnik, duhet both të not jap only the garanci të Albanians but also the plota, Serbs jo and so vetëm on për and so further. shqiptarët, por edhe për serbët I'm e not kështu going to me enter radhë. there. Kështu që But nuk for do të hyj sure, këtu. you know, Por sigurisht, the path is the right one to be fully integrated rruga është ajo with the e European duhura, Union, and then ajo e integrimit who të knows, I don't plot know. me I Bashkimin can't predict the Evropian. Dhe future. pastaj kush e di? I think Nuk mund ta for the moment parashikoj this të is ardhmen. not, so talking Por about mendoj this që për topic is momentin not kjo to nuk help është. them, Të but flasësh is për to këtë harm them. And temë whoever nuk talks është t'i about it, ndihmosh ata, por është t'i should be very dëmtosh careful. ata. Dhe kushdo që flet për këtë duhet të tregoj shumë Mr. kujdes. Minister, my name is Duhet të Vesna flas Bala, për I'm the research lead fjalimin e fuqishëm që ju mbajtët public në here in the Këshillin UK. e Evropës So në actually lidhje the me previous question Kosovën. was a good Ka key pasur relevant një to what I'm moment about to ask. kur So I ligjëratat wanted dhe to ask you about the fjalimet powerful kishin speech that you një delivered to the Council of ndikim shumë Europe të back madh in se sa October ç'kan in relation sot. to Kosovo. Në kohët kur It reminded me of a Shqipëria period po where speeches in this përdoret court si had a bigger një impact than it have today. kohë turku In politikisht, times a where Albania is mendoni being used as që a political scapegoat, kjo do you ka dhënë believe that if you did rezultatet the e result you duhura? expected, Tani and që knowing what you keni know now about the kuptuar ose keni marrë repercussions, vesh would you do it again? pasojat, do ta bëni edhe një herë? Repercussions of what? Pasojat të kujt? Political repercussions about Pasojat the speech. politike What's të fjalimit. The way Cilat it was pasoja? received Mënyra se by si u the prit international nga media. media ndërkombëtare. Don't care. Nuk duhet ja The di. truth is more important than what people E vërteta është më e rëndësishme may think about it se in sa the moment mund you të say it, mendojnë because njerëzit it në was a momentin very, kur ti e very thua, sepse është një e uncomfortable vërtet shumë truth. shumë e parehatshme. It's a whole setup. Është And një you know, kurth and i some tërë. people, some Disa authorities, njerëz, disa some autoritete, colleagues of mine, disa kolegë they të don't mi want to see it. nuk duan ta shohin That has nothing to do që with nuk ka as the pak të bëjë court me case. çështje në gjykat. Has to do with Ka a të part bëjë of it, me një pjesë të which is saj of course, which is the original sin. që është brought to mëkati it, fillestar by the way, but që ka this is sjell true. këtu me qira fjala, por kjo është e vërteta. It's a Russian setup, this is Është clear. një kurth rus, And kjo është e chapeau to the qartë, Russians that still dhe their setup works. ju heq kapelen rusëve që all the kurthi i tyre European vazhdon të funksionojë community, dhe i democratic gjithë komuniteti community evropian, is komuniteti working on the base demokratik of a po Russian setup. punon në bazë This të një is the kurthi truth. të një Because sajese ruse. Kjo është e otherwise, vërteta. Sepse someone në të has to tell me kundërt where are the dikush organs duhet më thot ku janë that have been organet taken out që janë hequr bodies nga trupat and have been trafficked dhe që janë in the West. trafikuar në Perëndim. Where? Ku janë? There is no Nuk evidence ka of any kind of asnjë provë such an të activity. asnjë lloj And this veprimtarie të report këtij is a lloji. disgrace for the E Council of ky Europe. raport This është report një is a turp shame për for Këshillin e the Evropës. Ky European raport community është of turp countries për that komunitetin are part of the evropian të European vendeve Council. që This janë is pjesë the e Council Këshillit of të Europe, Evropës. sorry. This is the truth. What Kjo është e kind of what vërteta. repercussions? This is the Çfarë truth. pasojash? And Kjo I'm është e sure that the vërteta dhe jam i truth will come sigurt out. që e vërteta do të Will come dalë. out sooner, Do të and I dalë. hope Zelensky Dhe will not end in shpresoj që jail. Zelenskit mos përfundojë në One burg day. një ditë. Because with that logic, Sepse me këtë logjik, and with Slobodan Milošević was declared war Slobodan criminal. Milošević u deklarua Okay. kriminal There was an arrest lufte. warrant, if I'm not Kishte wrong. një And mandat Hashim arresti. Tači was Ndërkohë që was baptized atëherë ndërkohë që George Hashim Tači Washington u of pagzua si Kosovo. George Washington i Kosovës. Okay. So he was the Zelensky of Kosovo. Ai ishte Zelenski At i that time. Kosovës në atë He's kohë. in jail. Është në burg. I wish Zelensky will not go to jail Uroj one që day with that Zelenski logic. të mos shkojë në burg For një ditë me crimes. këtë logjik për For krime, war crimes. për krime lufte. So accusing Pra, for war crimes ta akuzosh për krime lufte. Someone that has led Dikë a rebellion që ka against udhëhequr against kryengritje an aggressor kundër një that agresori aimed to ethnic që cleansing, kërkonte t'i spastronte etnikisht, like he was the commander Si of an të organized ishte state. This is komandanti i gross. një shteti të But- organizuar, kjo është absurde. Underneath is even Por- more
terrifying çfarë that qëndron there në is të është edhe më të nëruese, allegation of që janë human akuzat organ e trafficking trafikimit të based organeve on njerëzore, some bazuar stories in në Albania, disa the yellow histori në house here and Shqipëri, there. shtëpia e verdhë, aty No këtu. yellow house, no Nuk ka nothing. shtëpi And të the verdhë, nuk ka report asgjë. that says Dhe raporti që the thotë people of the people in the village, they njerëzit e ignore, fshatit they ignore, they denied to have seen anything of that sort mohuan because se they kishin were parë ndonjë gjë të under këtij lloji drugs sepse or ishin në they efektin e were offered drogës prostitutes. apo ju ishin ofruar prostituta. People in the village were offered Banorëve të fshatit ju sex ishin ofruar, u ishte to ofruar seks cover for për human të trafficking. mbuluar These trafikimin are, e qenieve njerëzore. Këto But janë, unfortunately, it flight. po për fat të keq, And I don't humor regret it. si e I will do it again vërtet. and Dhe again nuk më and vjen again. keq, As do you ta see, I'm bëja doing it here. edhe një In any herë occasion, përsëri e it's a përsëri e përsëri disgrace. e do ta thoja në çdo rast. Është I'm një going to turp. squeeze in one last question, Do të and it's bëj edhe from një someone pyetje online. fundit që vjen nga We're coming right to the dikush end. online. Kemi arritur në fund. From Nga një an student Albanian shqiptar student at the i University of Universitetit Cambridge who's on a UK të cilit government mbretëria e scholarship, bashkuar i ka sponsorizuar and he says, bursën. Mr. Prime Minister, it goes right back Zotë to your Kryeministër comments, dhe which I'm kthehet sure te will have komentet stayed quite a lot tuaja, of the people për here cilat po pyesin about shumë why njerëz këtu Albanians sepse leave. largojnë shqiptarët. Ai He thotë, said, Zotë Mr. Prime Minister, I'm Kryeministër, saddened to më hear you vjen keq që downplay our minimizoni own country vendin for how tonë, se attractive sa it can be tërheqës mund të for jetë për young të rinj Albanians to shqiptar të work and punojnë dhe achieve të arrijnë success. sukses. It's hard enough Mjafton që that the reality realiteti is similar. është e Given that the vështirë, government por led duke by pas you has parasysh been in qeveria power for juaj 10 ka qenë në years, pushtet për was there 10 nothing vjet, you nuk could ishte do to asgjë make që it mund të bëni attractive, për ta bërë or tërheqës should we apo duhet listen të to you and be dëgjojmë global ju? citizens, Të jemi qytetarë leaving Albania global, të barren? lëm What Shqipërinë should të Albanians who shkretuar. choose to come Çfarë back duhet do? të bëjnë shqiptarët që zgjedhin të kthehen? First of all, I like Së to be pari, quoted më pëlqen të correctly. citohem I sakt. didn't say that. Nuk e thash këtë. I said everyone has Tash, the freedom to gjithkush choose ka lirinë të where to go. zgjedh ku të As the shkojë. Ashtu gentleman siç has edhe exercised his zotëria freedom ka to ushtruar study in lirinë Cambridge. e tij për të studiuar në Cambridge. Now, yes, we are Tani nearing po. 10 years in government Po soon. jafrohemi shpejt and 10 Albania vjetë today në is a qeveri. completely Dhe different country. Shqipëria sot But I është një never vend përsisht promised ndryshe, po that kur in nuk 10 kam years' time premtuar që Albania në will 10 be vjet Britain. Shqipëria do të bëhet Britani. I never Kur promised nuk that in kam 10 years' premtuar time që për Albania will 10 be as vjet attractive Shqipëria as do të Germany, jetë aq tërheqëse sa Gjermania. because I would not have Sepse been running the nuk country. do I të would isha have duke been somewhere drejtuar in some vendin, do të isha në mental. ndonjë So vend tjetër. making Ta Albania bësh attractive for the young Shqipërinë people tërheqëse për të to rinjt, për të parë see a future të ardhmen, is already happening, po but at the ndodh same time tashmë. making Por në të Albania njëjtën kohë, attractive ta bësh to the Shqipërinë point that the tërheqëse young deri people në say, atë no, pikë no, sa no, të rinj të it's thonë better jo, here është më than mirë every- këtu se sa it will take time. diku tjetër, do të kërkoj kohë. Now, I'm not gonna bother you or him or whomever with facts, Nuk do t'ju but I'm telling him bezdis only as this. ju as atë In his me age, fakte, he's right por to po say i this, them and he should say vetëm more, këtë. and he Në should even moshën come and e fight ti to ka të drejtë të overthrow thotë me, këtë dhe the duhet të thotë government, më to shumë. take Në madje over, duhet të vi, to do të it luftoj, better. të më So hedhë this poshtë, is të më rrëzoj what mua, qeverinë, të marr he's pushtetin, të bëj më mirë. in the age to do. Ai është në këtë When he moshë për comes ta to bërë my këtë gjë, age, po kur he'll të vi remember në this, moshën hopefully, time, and he'll say do he ta was kujtoj right. këtë dhe me shpresë do të thotë. Kishte të This is drejtë. what I did when I was his age. Këtë kam bërë dhe unë në moshën But e at tij, least po të I paktën helped to ndihmova overthrow që a të regime. rrezoja një regjim. So now Tashmë it's është a një vend completely krejt different place. ndryshe. Of course there are Sigurisht që problems. ka Of course probleme. we are not coming Sigurisht që from, ne as I said, nuk from a history that was vim, që generous thash for nga us. një histori që ishte bujare We me have ne. started to build Ne kemi a nisur të democratic state ndërtojmë only një 30 years ago, demokratik and without vetëm the tradition 30 vjet më for parë. Poles, for Czechs, for Dhe Hungarians, ndërkohë for dhe pa një Croatians tradit even, për polakët, për çekët, për communism hungaresët, për kroatët madje. interfered in a Komunizmi brutal way with ndërhyri already a në path mënyrë of brutale having në state, një rrugtim që kishte having some tashmë institutions, shtet, having some kishte religious disa networks, institucione, having some kishte disa academia. rrjete, kishte For universitete. Albania Për was completely Shqipërinë different. ishte Completely krejt different. ndryshe. Krejt So, ndryshe. yeah, he's right. I'm Kështu që, right. We are both ai right. ka të So drejtë, unë kam the të drejtë, future të dy kemi të drejtë. will be better E because ardhmja do të jetë më e kids like him mirë, will come, sepse will take nisi over, will ai do do të better, and so on, kthehen, do will të marrë develop. But pushtetin, do të bëjmë më to mirë, e say, kështu me radhë do të because, zhvillohemi. okay, if this is the fault of the Por, Albanian në government, qoftë of se Albania, ky why Serbia? është faji i qeverisë shqiptare, Why atëherë pse Croatia? Serbia? Pse Kroacia?
which is a completely different, is not preventing the young people leaving. Why so many Croatians are coming to Ireland? Why Croatia is not already London? Why Greece is not Britain? So it's a process, and we have to run, and we have to improve, and we have to be patient, and we have to be resilient, and we have to realize that change is happening. Of course, needing more is what young people should do. Of course, fighting for more is what young people should do. Of course, saying that they want a different way of doing things is what young people should do. But as far as I'm concerned, I think we are doing what has to be done. And so far, we haven't seen anyone doing it better. Someone may come, and then things will change. But they are changing already without change. On that note, we're going to have to stop. Këtu duhet të ndalemi. Faleminderit zoti kryeministër që ju përgjigjet kaq shumë pyetjeve, kaq drejt për drejt, përfshi edhe këtë invited you answer earlier about what young Albanians returning to Albania should do. So thank you everyone for your questions. This incredibly wide conversation we've had. Thank you very much indeed for your time. Thank you, and faleminderit. First of all, I want to say I learned something. I didn't know that Chatham House was public. I learned today. It's good. And secondly, despite how much the questions were, well, the answers were fulfilling the curiosity or the reason to lose time here with me, I wish I was not boring. This is the only thing at the end that I... Shpresoj të mos kem qenë i mërzitshëm, është vetëm gjë që nuk dua, ju nuk jeni asnjë i mërzitshëm.